Pas 3 dekadash munges vjen koncerti i parë për violin i shkruar nga violinistja dhe pedagogja e këtij instrumenti, Ina Kosturi. Një violinist shkruan shumë mirë për violinën. Do ishte e rrallë punë shkruaj diçka tjetër që nuk përkiste mua. Kjo do ishte e çuditshme, do ishte shumë normale, kurse kjo jam brenda asaj timës, njoh çdo gjë në instrument. Çudi është Shqipëria që jemi një vend paradoks, që mund të ketë më shumë vlerë për shumë për një institucion të rëndësishëm, dalë një violinist azëm që shoqëron këngët e Toto Kutunjos në luar, sesa fakti që mbas 30 vjetësh shkruhet një koncert për violin. Kto janë paradokset tona? Në fakt nuk është diçka e zakonshme që të shkruash një koncert, pasi përballesh jo vetëm me faktin e të shkruarit të koncertit, që është diçka natyrale dhe që vjen pas një eksperiencë, do të thosha, të shkrimit të një ballade, të një fantazie, të një romance për soprano, pra është gjëja e katërt që shkruaj, por edhe përballja me opinionin shqiptar deri diku, pak se të dyshëm që si ka mundësi që një violinist të shkruajë një koncert për violin. Në fakt nuk ka asnjë çudi. Në këtë mes është diçka që lind natyrshëm. Nuk e mendon që ti do shkruash një koncert, shkruhet një koha e dytë, aq më tepër një vepër të përmasave të mëdha, sepse kjo është koncerti është vepra më e madhe. Është diçka e veçantë se vjen mbas shumë vitesh, pak nësi shton specialistët, ndoshta dikush më thotë kam krijuar një kam shtëpi, por këtë pjesë nuk e di, më thash. Diçka tjetër, nuk është luajtur koncerte për violin, krijohen pak vepra për violin. Dhe ajo që është vërtet për ta rrur keq është sa përkushtim ka nga pjesa tjetër aty institucion që duhet na përkrahin. Koncerti është orkestruar nga mjeshtri Robert Radoja, i cili i ka dhënë edhe mbështetje artistës. Kam mbaruar partin, ma ka sjell, më ka dhënë, domethënë, jo vetëm partin, por ka qenë edhe një lloj mbështetje nga ana psikologjike në gjitha për të qenë sigurt. Po jashtëzakonshme ka qenë mbështetje, domethënë ke një lloj sigurie kur është një profesionist i tillë, që por dash si orkestrues, dash si kompozitor. Kur e pa këtë si ju e kishit shkruar, cilët ishin fjalët e para që ju tha? Fjalët e para më tha, këtë temën këtu tha si e ke bërë, ta shohim ku shkon këtu anë rregull rregull. Po shifte nga ana, domethënë, nga ana teknike, nga ana muzikore, domethënë, se si modulon një tempo i pëlqeu. I pëlqeu, por është fjalë pak. Thot pastaj ca fjalë tjera kështu lavdrim, por që nuk do t'i them. Këtë koncert arriti ta interpretonte vetëm një herë në një skenë për miq të artist nga ku mori vlerësime, në ndritimin e Gridi Krajës. Dhe unë ndjehem, duhet të jam ndjerë mirë që kam shkruar nga ajo pjesë e opinionit që ka pëlqyer, normalisht që është një pjesë elitare e profesoratit, dhe mendoj që po të kishin qenë ato brezat më të parshëm, do ishim akoma më të përkushtuar, disa njerëz me të cilët unë kam marrë titullin profesor asociuar për shembull, që kemi bërë ato mësime të hapura. Po ti thosh se kam bërë një koncert, duke filluar me radhë tek antarët e komisionit, do të kishin një lloj dashurie të jashtëzakonshme. Është diçka, do thosha, është një hap i guximshëm. Dhe ka dy rrugë, ose do të jetë një vepër e bukur, ose pastaj do të jetë diçka që s'duhet ta kisha bërë. Trishtimi dhe gëzimi i kohës në të cilën jetojmë përshkruhet përmes tingujve në këtë koncert. Tingujt shpesh na pasqyrojnë realitetin ku jetojmë, gjendjet emocionale që ne jetojmë, pra trishtimin, gëzimin, harren, gjitha së bashku. Ne shpesh i dëgjojmë në një tingull dhe na bie ndërmend. I ka ky koncert këto nota dhe fytyrën e vendit dhe kohës ku jetojmë? Unë mendoj që i ka. Do të thonë edhe këtu që kemi thënë e profesor Roberti këtu ka përmendur, thonë që gjuha është moderne dhe guximshme, gjuha që kanë përdorur. Temat tash janë tema shqiptare, do të thonë nuk është që koncerti ka atë pjesën moderne të muzikës pa kuptuar, është tërësisht e kuptueshme dhe ato lidhen natyrshëm njëra me tjetrën. Dëshira e saj mbetet interpretimin në një sallë dinjitoze dhe me një orkestër të madhe arqesh pas rifillimit të jetës artistike, e cila u paralizua nga pandemia.